Pak ditë më parë, Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës denoncoi hedhjen e mbetjeve inerte të godinave të shkatruara nga tërmeti 26 nëntor 2019 në kalatën e ish Peshkimit në port. Njëkohësisht, sipas kësaj force politike, mbi këto mbetje inerte po planifikohet shtrimi një kalate të palishme jashtë kriterëve të ndërtimit dhe në kundërshtim me planin strukturor të portit, duke cilësuar këtë masakër mjedisore dhe veprim antiligjor. Menjëherë pas kësaj deklarate reagoi edhe autoriteti portual Durrës, I cili sqaroi se zona ish Peshkimit në portin e Durrësit është drejt rivitalizimit, duke I emërtuar të pavërteta akuzat e Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës. Prej datës 25 tetor 2020 kanë nisur punimet për prishjen e objekteve të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore në zonën e ish Peshkimit në portin e Durrësit, si dhe evadimin e ngrehinave të rënuara ndër vite, gërmadhave dhe kioskave paleje, inerteve dhe barishteve të lëna prej dekadash. Të cilat e kishin kthyer këtë hapësirë në një zonë informale dhe burim dotjesh. Theksojmë se në zonën e ish Peshkimit nuk po ndërtohen as kalata dhe as godina të reja, por po I rikthehet porti dhe përdoruesve të tij. Por Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës vazhdon të komgul në lidhje me vërtetinë e deklaratës së saj. Ditën e sotme në një postim në rrjetin social Facebook, kjo forcë politike I është rikthyer të njëjtës çështje. Ja si rilindja fshehen në mes të ditës provat e krimit në portin e Durrësit. Porti I Durrësit ka kërkuar gjatë ditës së sotme 6 kamion dhe një traktor për të pastruar me shpejtësi ish kalatën e Peshkimit në të cilën janë hedhur barbarisht mbetjet inerte, shkruhet në postim, duke I kërkuar organit të akuzës ta ndjekë këtë shkelje kriminale. Postimi shoqërohet edhe me një video ilustrues.